Në Tiranë janë disa galerit që ekspozojnë punimet e piktorëve shqiptarë dhe i vënë shitje ato për publikun. Sipas një vëzhgimi të bërë në këto galeri, del se pjesa më e madhe e piktorëve shqiptarë, të njohur apo edhe të rinj, preferojnë të punojnë pikturat e tyre në vaj apo akrilik. Kjo pasi sipas piktorëve, njerëzit apo blerësit mendojnë se një pikturë në vaj ka më tepër vlera. Më pak të përdorura janë akuarelet dhe incizimi në zinc, i quajtur ndryshe grafika, të cilat punohen më rrallë nga piktorët. Ndërsa sa për stilin e pikturës, ato që preferohen më shumë nga blerësit në tregun shqiptar, janë tablot, peizazhet, kompozimet e të tjerë, duke parapëlqyer pikturat realiste dhe në raste më të rralla edhe pikturat moderne. Ndërsa pikturat me temë historike nuk preferohen pothuajse fare, ato zakonisht blihen nga turistë apo shqiptarë që jetojnë jashtë vendit. Ekzistojnë edhe mundësi të tjera, kur blerësit mund të blejnë një riprodhim të originalit të një pikture të një autori të njohur. Në këtë rast, ky riprodhim e merr vlerën kur mban firmën originale të vet autorit, siç është kjo pikturë e të mirë njohurit Ibrahim Kodra. Ndërsa për ata që nuk mund t'i lejojnë vetes blerjen e një pikture originale, ekzistojnë posterat me riprodhime të veprave të autorëve të njohur shqiptar dhe të huaj, të cilat kushtojnë lirë dhe janë të përmasave të ndryshme.